Mbishkrimi tension për asociacion e tension për koncesion u vendosë në objektin e qeverisë së Kosovës e atë të kuvendit nga aktivistë të Partisë Social-Demokrate. Gjatë aksionit nuk munguan as përplasjet mes aktivistëve e zyrtarëve policorë. Nën kryetari PSD-s Gjim Hyseni tha se tensionet në veri po shërbejnë si katalizator për asociacion. Ai pashtu shpreh se tensionet deri në situatë e arzakonshme është racionalja e re e dialogut nga kjo qeveri. Nëse me 29 nëntor është kërky ku shtyrja e targave, me 23 nëntor është pranu edhe shtyrja e targave edhe asociacioni. Pyetja shtrohet, pse krejt, pse atëherë krejt ai tension? Nëse kompromisi po bëhet, kujna po i shërben tensionime. Hyseni ka thënë se qeveria ka bërë që të unifikohet bashkësia ndërkombëtare me Serbinë. Zhvillimet e fundit në veri nuk i kanë nimu Kosovës. Do me thonë, nëse ma herët asociacioni ka qenë kërkes e Serbisë, sot asociacioni kërkesa për asociacionin për bashkon bashkësia ndërkombëtare dhe Serbinë. Do me thonë, krejt kohën duhet me shtru pytjen, çka po fitojmë na? Për këtë ti diskutime, nëse mas tensioneve, po morri marveshe ma dëbt, pse po ndodhë kjo? Aktivistë të PSD-seve më parë kanë organizuar aksione para objektit të qeverisë, nga ku e kanë kritikuar ekzekutivin për qasje në dialog me Serbinë. Antarë të Partisë Social-Demokrate kishin hedhur edhe qërshin në drejtim të Kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, derisa kishin aluduar se i njëti kanë ndryshuar fjalet sa i përket arritjes së marveshjes për targat me Serbinë.